Mr. Prime Minister, Minister, Mayor, Zoti Kryetari your Bashkisë, të nderuar miq, staff, të nderuar personel të kësaj vepre të madhe. Është gjithmonë kënaqësi e madhe që të kthesh në Vlorë. Kam qenë për shumë herë këtu duke nxitur për shumë projekte që të përfundoj dhe ja kemi dalë. Dhe jam shumë e lumtur të them se disa nga investimet strategjike që ne kemi bërë në këtë qytet si Kympian, si Shëtitoria, kanë ndryshuar mirëfilli fytyrën e Vlorës. Ky inaugurim, inaugurimi i impiantit të trajtimit të ujërave të ndotura është një vendiment i madh, një investim i madh që kemi bërë dhe do të jetë në përfitim të gjithë atyre që jetojnë në Vlorë, por dhe atyre që vizitojnë Vlorën, sa i përket cilësisë së mjedisit dhe ujërave ku lahen. Ne kam përshtypjen që nuk duhet të shtjellojmë më shumë se sa e rëndësishme është kjo, jo vetëm për shëndetin publik dhe cilësinë e jetës së qytetarëve, por për standardet e përgjithshme mjedisore dhe ekonominë duke nisur nga turizmi. Jam shumë e lumtur që Shqipëria po përjeton një rritje, domethënse në numrin e turistëve që vinë vizitojnë këtë vend bukur, por në mënyrë që ata ta shijojnë plotësisht të kthehen sërish, duhet t'u ofroni standarde të cilat i gëzojnë në të gjithë Bashkimin Evropian, po kështu. Sidomos kur bëhet fjala për shëndetin publik dhe për standardet mjedisore, po flasim për ushqim të sigurt, po flasim për ujërat pastra ku lahen, plazhet pastra, infrastrukturë të mirë, e gjitha kjo është thelbësore për cilësinë e ofertës suaj turistike. Kjo është arsyeja pse ne si Bashkim Evropian po e mbështesim fort Shqipërinë, po e ndihmojmë për të arritur këto standarde, më shumë se 90 milion euro janë dedikuar për infrastrukturën e trajtimit të ujrave në Velipoj, Shëngjin, Durrës, Golem, Vlorë dhe Ksamil. Bashkimi Evropian nuk do të ndalet këtu. Ne planifikojmë që të zgjerojmë financimin e Vlora 3, që do të jetë mbi 50 milion euro e investuara tashmë për projekte ndryshme infrastrukturore në Vlorë. Dhe ndërkohë, vetëm 15 prej tyre janë investuar në këtë impiant. Tashmë ju japim juve këtë objekt me besimin e plot që ju do të kujdeseni për funksionimin e tij të qëndrueshëm. Kjo natyrisht kërkon angazhimin dhe kapacitetin nga bashkia dhe nga impiantëve, si edhe lidhje të ligjshme në sistemin e trajtimit të ujërave nga qytetarët edhe më tepër nga bizneset. Kjo është e rëndësishme sepse pastrim një mjedis i pastër është përgjegjësia të gjithëve ne dhe rregullat duhet të zbatohen se ç'duhet. Ata që ndotin duhet të paguajnë të gjithë koston e ndotjes që shkaktojnë e që janë përgjegjës. Pra ju lutem kujdesuni për detet e lumenjtë tuaj. Nuk janë vetëm të bukura, por gjithashtu edhe një burim strategjik për shumë breza që do të vijë. Jam vërtet e lumtur që arritëm të mbrojmë të investim kapital. Dhe është mrekullueshme të shohësh se si është transformuar Vlora në vetëm pak vjet në një qytet mjaft të bukur për të cilin të gjithë ju dhe Shqipëria mund të jeni krenar. Faleminderit.